shëndetje të dashur fëmijë. Sot do të njihemi me një shkronjë tjetër të alfabetit të gjuhës shqipe. Do të njihemi me shkronjën G. G e madhe e shtypit dhe G e vogël e shtypit. Shkronja G futet në grupin e bashtingëlloreve në gjuhën shqipe, pra është bashtingëllore. Le të shohim së bashku me mësuesen grafikun e shkronjës G. G e madhe e shtypit. Dhe shkronja G e vogël e shtypit. Le të shohim dhe grafikun e shkronjës së dorës. G e madhe e dorës. Dhe grafikun e shkronjës së vogël të dorës. G e vogël e dorës. Dhe një fjalë që fillon me shkronjën G, nga vizatimi, cila është fjala got. Shumë bukur. Dhe këtu tek figurat e teksti, shohim një fjalë cila fillon me shkronjën G, fjala gërshër. Le të mendojmë të gjejmë së bashku me mësuesin fjalë të tjera që fillojnë me shkronjën G ose që në trupin e tyre kanë shkronjën G. Fotografi, gar, frigorifer, gozhd, e fjalë të tjera që mund të mendojmë dhe të gjejmë. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesin fjalit që kemi këtu tek teksti. Genta, Genci dhe Gazmendi garojnë së bashku. Tani ata janë gati për garë. Gara fillon. Gazmendi fiton garën. Ai është shumë i gëzuar. Ura! Fitova garën! Shumë bukur. Po e lexon dhe mësuesja fjalit që dëgjuam. Genta, Genci dhe Gazmendi garojnë së bashku. Tani ata janë gati për garë. Gara fillon. Gazmendi fiton garën. Ai është shumë i gëzuar. Ura, fitova garën. Le të gjejmë me mësuesin fjalë të cilat fillojnë me shkronjën G. Genta, Genci, Gazmendi, garojnë, gati, gar, gara, kemi këtu përsëri fjalën, Gazmendi, garën dhe gëzuar, dhe këtu kemi përsëri fjalën garën që fillon me shkronjën G. Kuja ku i kemi dhe fëmijët, Genta, Genci dhe Gazmendi, tek figura, tek teksti, po garojnë së bashku. Tek ushtrimi 1, ne do të gjejmë dhe do të rrethojmë shkronjën G. G të madhe të shtypit, ose shkronjën G të vogël të shtypit. Mësuesja po i lexon, ju gjeni, rrethoni dhe numëroni se sa shkronja G pra do të gjeni. Gar, gëzoj, gozhdë, garoj, i e gëzuar, gazet, gom, deg, fotografoj, gëshër, gazetare, grusht, genci, gatuaj, e fjala genta. Çfarë vëmre? Fjala genci dhe genta janë shkruar me shkronjë të madhe të shtypit. Janë emra njerëzi dhe kemi mësuar që emrat e njerëzve pra i shkruajmë me shkronjë të madhe. Te kushtrimi 2, do të plotësojmë shkronjën G tek fjalët poshtë figurave, pra na ndihmojnë edhe figurat tek teksti. Duke plotësuar shkronjën G, na formohej fjalët gërshër, gom, dejk, got, e fjala gozhd, na ndihmojnë pra dhe figura që të kuptojmë nëse nuk i dim pra kuptimin e fjalëve. Tek rubrika gramatik, sot do të ushtrohemi të bëjmë pyetje me përemrin pyetës çfarë, pra me fjalën çfarë që ne kemi mësuar dhe tek shkronjat më përpara. Çfarë bëjnë Gazmendi dhe Genci? Ata garojnë. Çfarë bëjnë Genta dhe Egzona? Ato garojnë. Le të ushtrohemi dhe ne të bëjmë pyetje me përemrin pyetës, pra me fjalën çfarë. Çfarë bëjnë ata? Dhe nga figura këtu na ndihmon, ata gatuajnë. Çfarë bën ajo? Ajo fotografon. Sot
do të njiheni me fabulën Gomari dhe ujku të Ezopit. Fabulat e Ezopit janë të njohura në të gjithë botën. Ku fabulën Gomari dhe ujku ju mund të njihni të keni lexuar dhe në gjuhën në vendin ku jetoni. Sot do të mësojmë të lexojmë edhe në gjuhën Shqipe. Po që janë fabulat? Fabulat janë tregime të shkurtra ku personajit e tyre janë kafsh. Ato silen si njerëzit. Nga veprimet dhe fjalët e tyre ne marim mësime. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesen fabulën Gomari dhe ujku. Gomari dhe ujku. Gomari po rrinte në lëndin. Atje u afrua ujku. Oh, më ka hyrë një gozhd në këmbë, foli Gomari. Dale ta shoh, i tha ujku. Gomari griti këmbën. Ai e goditi ujku në gojë. Le ta lexojmë së bashku me mësuesen. Gomari dhe ujku. Gomari po rrinte në lëndin. Atje u afrua një ujk i uritur. Oh, më ka hyrë një gozh në këmbë, foli Gomari. Dale ta shoh, i tha ujku. Gomari ngriti këmbën dhe goditi ujkun në gojë. Çfarë mësimi marrim nga fabula Gomari dhe ujku? Çfarë shpëtoi Gomari nga ujku? Mençuria shpëtoi Gomarin nga ujku. Tek fabula Gomari dhe ujku, gjeni dhe rrethoni shkronjën G, pra fjalë që fillojnë me shkronjën G ose që në trupin e tyre kanë shkronjën G. Në sot u njohëm me shkronjën G, G e madhe e shtypit, G e vogël e shtypit. Shkronja G tham është bashtingëllore, futet në grupin e bashtingëlloreve në gjuhën shqipe. Mësuam ta dallojmë në fjalë të rrethojnë fjalë që kanë shkronjën G, që fillojnë ose që në trup kanë shkronjën G, të gjejmë edhe ne fjalë të cilat fillojnë ose kanë në trupin e tyre shkronjën G, pra e pasuruan fjalorin dhe me shumë fjalë të reja. Ushtruam të bëjmë pyetje me përemrin pyetë çfarë, pra me fjalën çfarë, dhe u njohëm dhe me fabulën e Ezopit, Gomari dhe ujku. Dhe në fund të mësimit, le të zhvillojmë së bashku me mësuesen lojën me rrokje. Për të parë se sa fjalë mbani mend nga ato që mësuam që fillojnë me shkronjën G ose në trupin e tyre kanë shkronjën G. Mësuesa do i thotë një rrokje dhe ju do të gjeni fjalën që fillon me atë rrokje. Kemi thënë që rrokja formohet nga një bashtingëllore dhe zanore. Për shembull, kemi bashtingëlloren G me E, G, të formohet fjala genti, gentiana. Me rokin gu, fjala guri, guxim, guask. Me rokin gi, fjala gishti. Me rokin g, gëzim, deg, e kështu me radhë. Ky ishte edhe mësimi për sot. Miru pafshim deri në mësimin e ardhshëm.